por çka do që të ketë dozën në të shkurën, duhet pranuar se Shqiptaria kur nuk i ka ndodhur të përjetoj turpin e sotëm, e që ka të bëj me atë se kryeministri i Shqipërisë të jetë më i pëlqyer për Beogradin se sa për Prishtinën e për Shkupin. Dhe pse e thënë këtu? Se mendoj se këtu është problemi kësaj grindje, nga këtu buron e tëra kjo. Si nuk ka ndodhur kur që kryeministri i MMDH-u ton të ngre akta kus kundër heroit që ka luftuar për shirimin e Kosovës nga robria sërbe, e të vëllazërohet me Vučićin që ka marrë pjesë në realizimin e projekteve shfarose se shqiptare. Andaj, për çarja dhe grindja e fundit antishqiptare, ndër shqiptare në Tiran, duhet shikuar nga kanë vështimin se nga jo ka dobi vetëm Beogradi, dhe se pikto te kanë gjitër, jo pse ka për qëllim tash palos të shkuarën kosovare të kryetarit të opozitës. Ate bile nuk e intereson ajo të shkuar, por ai ka për qëllim të mbuloj të kalurën kriminale të vllajtëve të Vučićit. Tani normalishtot një pyetje logjikshme, pse ai ka nevoj të mbuloj këtë të shkuar të presidentit sërb, dhe se pse, si pas me, ai më shumë i frigohet të shkuarës të Vučićit se vetë Vučići, arsyeja është e thjeshtë, se çdo shqiptar që ka tru për të menduar e sy për të parë, duhet ta shohë pyetjen e logjikshme. Ç'është ajo që piktorin e bën aq të afërt me presidentin sërb, të cilin vetë qarqet sërbe e akuzojnë për pjesëmarrës në krimet e bëra mbi viktimat e pafashme muslimane, aq grinda vetë ndaj ne shqiptarve, aq të patrurshëm ndaj shqiptarve. Ç'është ajo që e bën aq të mirë, të mirësjellshëm, të edukuar, mendje hapur ndaj pushtetasve të huaj, aq arrogant, aq pas kur një farë tolerancë ndaj neve. Dhe duke u frikuar nga kjo pyetje, se si u bë aty afër me një politikan që është rritur politikisht duke shkelur edhe mbi kufomat shqiptare, Piktori tani don që të gjithë të ngrihe, të grindime me të gjithë. Dhe tani vepron si pas parimet. Sa ma e madhe zhurma, aq ma e trash që jorgani që e mbulon turpin tim.